Lësis janë prekosh në Washington, po nuk është ky problemi. Si janë Washington? Që do të për datën 21, për datën 21, për drejt, zoti Meta, 20 votat e LSI-s do jenë në favor të draftit apo jo, pavarësisht votimit të tjerëve? Pa dyshim që do të jenë në favor të draftit, po porosia që ka marrur nga Washingtoni është që të bëjë çdo përpjekje për konsensus dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe nëse konsensus dështon, 20 votat tuaja do jenë pro reformës? Nuk ka asnjë arsye që konsensusi të dështojë, vetëm në rast se provokojmë ne konsensusin. Siç për fat të keq edhe ka ndodhur. Edhe kjo ndodhur rëndom politikën shqiptare. Pyetja është drejt për drejt. Në rast se opozita vendos të mos ta kalojë këtë draft, ju si Lëvizje Socialiste për Integrim, do votoni pro apo kundër këtij drafti? Pyetja është drejt për drejt. Pyetja nuk ka nevojë të jetë drejt për drejt, sepse përgjigjja është dhënë prekohësh. Që? Pa dyshim që ne do ta votojmë. Do ta votoni. Sepse po. Pa dyshim, sepse drafti aktual është i draft i cili përputhet plotësisht me rekomandimet finale të Venecias. Pretendimet të opozitës, unë mendoj që janë të drejta, pretendimet aktuale, dhe askush nuk mund t'i kontestoj ato. Tu bëhet diskutimi për disa modifikime, të cilat nuk ka asnjë arsye. Që prekin thelbin apo që nuk e prekin thelbin në draftin? Absolutisht nuk e besoj se e prekin.